Të gjitha këto supozimet nga njohësit e fushës së sigurisë se mbrapa këtij operacionit kësaj njësie terroriste, është supozuar që qëndron mbrapa vetë shteti i Serbisë me institucionet dhe organizatat e saj të specializuara. Po tani më këto supozime dhe po faktohen me shumë gjurmë dhe aktivitete të cilat tani mund të gjurmohen edhe të shërbejnë si fakt dhe argument për të cilësuar natyrën dhe karakterin e këtij operacioni terrorist. Filluar nga përmasat, numri, pajisjet, lëvizjet, dislokimet, teknologjia ushtarake e tjera dhe tërë kompleksiteti i këtij operacioni është tregues se për një kohë të gjatë kjo njësi është rekrutuar, mobilizuar, përgatitur dhe infiltruar brenda territorit të Kosovës, po ashtu me supozimet që shumë shpejt do të ju bashkangjitet edhe një numër i madhe i ushtarëve të trajnuar për misionet e tilla. Tani do mundohem të ja përgjigjen e pyetjen e juaj që parashtruat pse i tërë ky operacion me kaq rreziqe me këto Po, përmasa të kësaj dhe për të natyre në këto dhe dua të them momente. edhe diçka lidhur dhe me Po. pyetjen që bëra zoti Çuni. Pra, përse ose çfarë po kërkon Aleksandru Vučić në një kohë ku prej gati më shumë se 10 vitesh ai zhvillon një dialog për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën që ndërmjetësohet në Bashkimin Evropian? Po, si do këtë nga qendrat e vendimarrjes, nga aktorët e ndryshëm, nga ndërmjetësuesit e dialogut, ai ka kuptuar se nuk mundet me nxerr nga ky dialog një përfitim me të cilin ai do të përfitohet para qytetarëve, para votuesve dhe elektoratit të tij. Ai ka qenë mesi i mbidhur se nga ky dialog ai do të dalë humbës, edhe si humbës do të humbë qeverisën apo do të përmbyset. Prandaj, me anë të këtyre, themi, operacioneve asimetrike, ka dashur të krijojë përshtypjen se përkundër qëllimit të tij të mirë, kinse paqësor, me kulturë të lartë diplomatike dhe gatishmërinë e tij që të përfundojë dialogun e të mirën e të dy palëve, ai krahas saj do thotë ka përgatitur një operacion terrorist. Edhe ky është një tregues se ai është i gatshëm, do thotë për interesat e tij dhe rrethit të tij, grupacionit të tij, partisë së tij, grupeve të interesit, grupeve të ndryshme të interesit, edhe të minoj këtë proces duke i futur thikë pas shpine dialogut, qendrave të vendimarrjes, ndërmjetësuesve dhe të gjithë atyre që ka kanë shpreh besimin, por disa prej tyre edhe e kanë vlerësu lartë gatishmërinë dhe veprimet e tij në frekvencat e njëjta me atë që është kërkuar nga komuniteti ndërkombëtar.